Ecim më tej, policia ka përgënjeshtruar pretendimet se në vrasjen e 14 vjeçarit Martin Cani ka disa ditë më parë që ka ndodhur pranë shkollës Fanoli, është implikuar një autor i dytë veç të miturit me iniciale ML, tashmë i arrestuar. Policia e shtetit vëren se burimet të caktuara janë angazhuar në një fushat mediatike dezinformimi lidhur me vrasjen e 14 vjeçarit nga një bashkëmoshatar i tij në një distancë rreth 200 metra nga shkolla Fanoli në kryeqytet. Policia e shtetit disponon dëshmi të personave të përfshirë në konflikt dhe pamje filmike në afërsi të vendit të ngjarjes, ku ka ndodhur tragjedia dhe në kushtet e ndalimit ligjor për publikimin e tyre, informon në opinionin publik se nga hetimet e deritanishme nuk implikohet një autor i dytë i përfshirë në këtë ngjarje, thuhet në njoftimin e plot të policisë së shtetit.